Më kishte histori tjetër Shqipëria, sikur mos kishte vrarë veten në vetë, më kishte një lloj Do histori. Kishte histori tjetër. Do kishte? I bindur? I bindur. Po e ka, se të them dhe të, i them Ladit unë këti, do të provokoj sot. Se i kishte rënë infarkt miokardi e në verit, dhe në paprisën diste, dhe kuj do vinte? Do vinte me meti, po. I them Ladit do të provokoj, me kujdes të Ladit, kuj shokuim. Se dhe kuj ka, ka vrar vetën kuj shkerdi. Di, di. Më tha me kujdes, me kujdes, ki mëndjen. Po më rrave më shan këta tha. Ba tha, po këta doktrinën e kanë mbi fëmijët. Çi. Ladi më tha. Kë më tha? Po tamam. E besonin si fe pra. Çart çart çart. Bravo, po pse? Edhe fetari e kthen e kanë mbi fëmijën, e diun ata. Ata që janë fanatik. E provokove ti kur pritë? Po si se provokon? Gjithkohë. Dhe unë grita unë thash, si të duket edhe... Se për bënja dolinë, ata për bënja këshëndetin. Po. Po nuk është, është dasëm i thash që si të kongë një krej ministrë kjo i thash. Edhe i nëzërë, ku ka dasëm pa mishë i thash? S'kishte mishë. Që është kjo dasëm pa mishë i thash? Fa, është vitë kursime, është fa. Me meti. Me meti. Po i ngelli kjo pengë. Që është kjo dashme, dhe vjen të krye ministri, e ka thënë Vera Bekteshi, e ka thënë se ishte atje. Edhe, mbushet, ne kemi artë të mbushim bërkë me mishë dhe ashtin asjel, këto të bjure qka. Në gjithë tjilë, sa ma më mirë, po do më thini shava ato. Êshtë vitë kursime, është fa. Po, më futi doktrinën, dhe gjatë jeme. Po, ngeni duke më pjotur mua, deri sa erdi tha atë, që kështu flet Spartaku, tha, po, do maja ta përsëris, do maja... Po, pse me ndonë ti, avokat, që do ishte më ndryshe Shqipëria me të qeo? Do ishte më liberal, ekonomia më ndryshe? Jo, ishte dhe unë e dinja, që ishte filo-amerikan. A ishte filo-amerikan? Po, kështë më bërë shkollë amerikane, nga? A të fulsit? Fulsit. Po, si, pas taj një Itali. Pas taj më bërë shkollë ushtarake. Kam bërë akademi shtarë. Ishte me të vërtet agenti këtyre i... Ja, ma, po ku kështë nëmë për agenda, a i kështë personalitet pa parë, qarë. Pa diskuto shumë. Ku i flisë atë njerë jate, pra ndaj hapit në rekur i fala unë. Unë pra ndaj nuk i vura të gjitha ato që thash në liber, se nuk do më besonin. E qartë, e qartë. Nuk do më besonin ata që njënin situatën. Historit nga blonda. Erdi Skënderi më thapë se se vura të gjitha, po që ti vinja gjitha thash. Ta do më besonin. Edhe prit tani dhe i them Ladit tonë, a këmë më sinjalizoj bolse ka kaluar masën. Jo. Po. E kundërshtar që edhe ky bolse ka ç'kishte për të kuptuar e kemi e kuptuam tha. Mos e zgjat më. Se edhe këta i rundë sigurimi kishte kudo nga këta afi. Po isha aty në tavrinë gjithë çka. Pa ruanin këta, pa ruanin dhe ne. Normal, normal. Ai të foto merrte për armik, rinte aty dhe më vrau kryeministin. Po. Ku e merr ashtu, ku di që ishin ata, nuk kishte shërbim sekret më vulgar se ai. Primitiv, po. Primitiv për të ruajtur gjithçka se s'kishin të mjetë. E kam qartë. Veshin kishin. Të vitë pastaj edhe kjo ishte. Edhe pastaj ja ti ajo është. Edhe kur tashu. Po veshin kishin një mall për zonë. Veshin vetëm. Ku din ata të veshin? Ç'kemi hequr ne? Po si, që kam bërë atyre, por nuk përë, kur kemi në njërë bashkë, në këtë kodi, kur djemë në njërë bashkë, të them gjitha që kam bërë me ata, talja me ata. E di, këta, i këtimi historitës, si këne. Po pas ta, ata, u akmorën. Erdi ojë atje, hërta, nuk le gjë pa thënë, pëse këtu i thashë, dori pa thënë, i thashë. E tu si? E tu si,